Mirë mëgjes, jemi e përseri së bashku në emisionin tonë koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njoj me tituit në faqet e para të disa prej gazetave të përdiqme të atyre që mbri në studion ton zdo më njës. Gazeta Panorama që me titullin të përndjekurit, njës ndarja e kësti të tretë emrat e përfituesve. Ministria Finansave njës ndarje në parave për 300 të rëshgjimtarët e parë të ishtë të përndjekurve me vendimet e viteve 2008-2009 lista me emrat që janë në radhë, botohet në brëndësi të gazetës Panorama. Bushati ngrin vizitat zyrtare jashtë vendit. Socialistët vendosin sot për ministrat e rinjë. Ministri jashtëm anullon takimet me Han dhe Mogherini. Studentët vendosin të ngujohen. Leshej, janë vetëm një grupë, ministri, nuk flasim më për studentë. Isha ambasadori rëfendarkën sekrete me nanën dhe mojësiu në Selanik shi i pajtova pas ftohjes. Përshkim Zeneli tregon regon pra paskenët e mardhënjeve mes ish kryeminisi dhe ish presidentit në samitin e Selanikut. Grabitja në shtëpi, biznesmeni, si më dhunuan, hetimi, profesori, leksion për leadershipin, malej, diploma e luarasi është një aset. Pendes për vrasjen e dom shtjefën kurtit, zbulët letra e prokurorit pas ekzekutimit një opinion nga agron Gjek Marka i mban titullin Heshtja ambasadorve përëndimor ndaj banditizmit policor. Nga Kastriot Islami, me e tanë zjerë ramën për marveshje në fshet. Nga në Shbedin Spahiu, baba Amerik e nana Europë janë tituj të faqës së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, pensionistët, kategorit që përfitojnë kompensim përfitojnë personat që u ka njësër pensioni para 31 djetorit të 2014-ës. Vendimi qeverisë, sa lek marim personat me të ardhura familjare minimale, Institut i Sigurimeve, pensionet e fshatit, logaritja dheri në 690 lek. The Guardian, mafja shqiptare, mbretrit e kokainës, morë në dorë trafiku në Anglijë lidhjet me ndragetan italiane, seriositeti tyre u liqmimin dhe rriti cilësi e drogës. Antikrimi, reportajji i medjas britanike. Luarasi, leksion për lidershipi në transicion. Arben Malej, kë institucion një nga investimet më të mira në arsim. Arsimi lartë, vijon sesion i trajnimeve në bashkëpunim me McCain Institute. Nga roni telegrafi, botojt opinioni ditës me titull Tre kënqi së keqes si mund të prishet. Nga Berat Buzhala, përse Rama i uren Lubonjën dhe Bushatin më shumë se neve të tjerve. Reagimi masiv, qindra student ngujohen të ekonomiku, në plëtsoni kërkesat. Vendimi, certifikate e cakajt, drejtori drejtorisë të sigurimit informacionit këtë kualifikuar i kalon kompetensat vartësit. Komiteti shtetror kryo struktura për negociatat me bashkimin e Europian, pa përfajsues të partive opozitare. Rëfimi u randë Butkës, plagosje e sali Butkës më njime në nëtjinde kur mbron të korshën nga mësymja greke. Life Pages, Mjekja Albana Duni, si mund të kurohen që regullimet e aparatit tretës, janë tituj të faqës e parë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, hetim pastrimi të 10 milion eurove që erdhën nga Azia. Institucionet hetimore dhe policore evropiane ka njësër verifikimin e një transferte bankare që ka mbritur nga Azia në një bank të nivellit të dytë në Shqipri. Gjurmimi i shpërndarjes e dy kësteve nga 500.000 euro. Ritransferimi 1.7 milion eurove drejt bankave qipriote dhe fati i milionet të tjerë pas këti operacioni. Doktoraturat e mjeksisë firmoseshin të restorant Victoria. Ish rektori Universitetit të Mjekësis, Ali Refatlari, denoncon pazarin e doktoraturave, duke vë në pikpyët e liqëmërin e 320 gradave shkendësore në shëndetsi, fabrikat e gradave, konflikti gjyqësor dhe reagimet. Nga Frank Shkreli, bëtë e të opinioni me titull Masakra që ndryshoj politikën bëtërore nda i Kosovës. Nga Vendjur Saro, cili e ju, zoti minister. Protesta në universitetet publike, studentët votojnë për bojkot dhe ngujim në fakultete, administratorët militant futin policinë në auditor. Vdekja e 68 vjeqari të pastre, qytetarët kërkojnë dorejkja në Ministrës Sërshëndesis të Mirqenis o Gjerta Manastirliu. Arben Malej, kjeverisja me fise, me klane, me agresivitet dhe banalitet është vetë shkatrusë për një kombë. Aktualitet, Jakub Gjoqa, vendimet e paramenduar atë kushtetusës. Fatos Qaqoli, protesta studentore si institucion. Marko Dajti, ku shetë trimëroj kryeministrin Rama. Lavdosh Feruni, afera korruptive me inceneratorët. Kronika e ditës, afrim qendro, ja dhjetë akset rrugore të ngarkuara me dëbor. Britanikët, shqiptarët mbretrit e kokainës, 5.2 miliard pound i vjevlajt identitetin, bëndë dyher burg me emrin e ti. A e Gjermane në Tiran, Gjermania ofron punësim për studentët shqiptar. A fati fundit i aplikimit është 31 janari 2019, ja 4 hapat që duhet të ndishni. Mozaik dhe aktualitet, Filip Guraziu, në kujtim të revoltës për shëmjën e monumentit të Stalinit më 14 janar 1990 në Shkoder. Shqiptarët e shtetët e bashkuat Amerikës durojnë pajisje për spitalin. Dogana do të taks. Gëzim dhe idia. Godina ish prefekturës së vlorës, por shkatrohet. Mjekësi, mënyrat e thjeshtët që parandalojnë të morin e gjirit. Ja shenjat që nuk duhet i nënvletësoni. Në faqen e partë të gazetës Telegraf, është dhe rubrika e mirë njërë, politikanët dhe paparaci. Nga ishme i Gjaferi, vinë vargjet me titull Eduard Shalsi dikur the dhe ne do vjedhim por me takte me karar, o moj ministri e shkret, pse zde lumi që të marë, është gjithka që shkryet në faqen e parë të gazetës Telegraf. Gazeta Shekulli, qeveri e luksit, 5 miliard lek për makina brenda një viti, 117 tender për makina të mbyllur gjatë viti 2018, lista e abuzimeve, shpenzime luksi kryen edhe 12 kryë bashkjakë, dhe universitetet publike. Studentët, ngujim në të gjitha fakultetet, mbrëm u mor vendimi. Votojnë unanimisht për ingritin e protestës në shdo auditor. Studentët e gëdhin të ekmjekësia, ekonomiku, juridiku, ndërtimi e tjerë. Unazere, banorët, misioni unë i dy fisht, mbrëm shtëpit dhe zbulëm korupcionin. Partia Zgjidhja, policia në fest, krimi në kryet të detyrës. Marko Dajti, nga vjen këj gudzimi Ramës që kalonë dhe kufit. Legalizimet, 500 emrat e rinjë në Tiran. Dubrafka Negre, Drejtori e Bankës Evropiane, Shqipria në monitorim për koncensionet e partneritetit publik-privat. Elena Kocaci, Ministrat e rinjë të Ramës figura jo të përstachme. Pedagogja fletë mbi përplasje për Ministrin Cakaj, për paktin e detit me Greqin dhe rekomendon marje në ekspertve të huaj. Marenglen Verli, shtetin nuk ndimon aktivitetet në 100 vjetorin e Ismail Qemalit, janë titujt të faqja së parë të gazetës Shekulli. Gazeta Dita në faqen e parë së si jelë tituj nuk ka ndryshuar Dita, ka ndryshuar Rama. Përgjigje në vargje nga Arben Duka, për pyëti që ledzusit në kanë dërguar këto dit në redaksi. A ka ndryshuar gazeta e socializve të varfër? Apo ka ndryshuar rama i rilindje së kamur? A është bërë me salion dita që vazhdojnë dhe kërkon në dëshkim për salion? Apo është bërë rama i tendereve të bashkim ulejt rritvanve në banka dhe kulizve në polici? A i ka gënyër dita socialistët e gënyër? apo i ka të lëndisë rama imitati dhe ministrave që vetë nuk e kanë votuar kur partin socialiste. Foto, e kujtë është kjo vilë në gjirin e lalësit? Emri botojt në brëndësi të gazetës Dita, sili është ishë ministri qeverive Berisha dhe Rama, që dyshojë se zotron këtë pasurin rrët një milion euro në resortin ku jetojnë djetra politikanë dhe gjukatës të korruptuar. Nga bedri islami, bëtojt artikulli e kujtës qeverisja, personale e ramës apo e socialistve. Nga mero baze, Basha falë pushtet nga partije demokratike, por jo pushtetin brënda partijës demokratike. Skandali, Prokuroria Italiane, administratori koncensionari të rrugës u kombit, dënohet në Itali. Nga me komzeqo, bëtojt artikulli sinopse dhe motive kulturore para kutisë shahut mjeku në gazetën dita, pse shtojmë në pesh, arsyet dhe shkaqet më të shpeshta. Telebingo, gjiro e par, emrat e fituesve dhe rezultatet e lojës bëtojnë në brëndësi të gazetës dita. Këtë në kjo është gjithka që njoftojnë në faqen e par të kësaj gazete. Gazeta Mapo në faqen e par së hëtituj të studentët, përshkallzojt protesta në diskutim greva e urisë. Studentët e Fakultetit Ekonomik në Tiran të mbështetur dhe nga studentët e fakulteteve të tjera në kryqytet, vendosin të qëndrojnë të ngujuar deri në plëtsimin e tëtë kërkesave. Qëfar dhe të ndodhë në vijim dhe diskutimi që nëse nuk dhe të shprejet qeveria me ndryshime në ligjë në arsimit të lartë, mund të shkojt edhe në grevurie. Banorët hapin vetë rrugët rurale, ndërhyrjet bëhen nga ajri, izolim nga dëbora, në shumë akse nacionale mungon kripa dhe skorjet dhe qarkullimi është shumë i vështirë. Nga thethi dhe shala evakuar me helikopter 15 persona, me styre 8 mësues të blokuar dhe 2 të sëmurë. Nga është cikli i karikaturave nga bujarë KPG-u, nuk i bijet murit me kokë, presidentit nuk i bëzë shantajë, është tema e karikaturës së radhës një opinion nga Lisë Bukurosa mba në titullin Në familje njësë rënimi. Out of box, nga Enton palushi, bëtojt artikuli pse në dëshpëron ka i shumë timoni në duart e të tjerve. Dëshpërimi është gjithmon publik, kurse optimizmi është privat. Ja që farë psikologët për ata që duan të nisin vitin mirë. Krizë qeveritare, emri i Macedonisë të Greqinë, Cipras kërkon vot besimë. Kryeminist i Greqis Aleksi Cipras dhe qeveria ti janë vëmë para një sprove të re, vëtë besimi parlamentar, shkak dorheqa e kreu të grekve të pavarur, Ministrit të Mbrojtjes Kamenos. Nga Berat Buzhala, bëtojt komenti me titull Pse Rama ju ren Lubonjë dhe Bushatin më shumë se sa të tjerët. Nga Rainer Solih, shtetet e bashkët e Amerikës po e shtojnë më shumë kaosin në lindjen e mesme. Sara Bloshmi, si skandalizon dhe burrat në vitet njëzet mbesa Ismail smejlë qemalit, është artikull nga Suadela Baliu, gjithashtu bëtojën dhe pjes nga romani Sara një beselleri Mapo Editions me autor gazetarin Alfred Peza. Në bërënsit gazetes Mapo, sot është suplementi universitet, inteligencë artificiale, universitetet duhet të provohen si robotë, Bernard Marr, ja se gjë të ndodhë me inteligencën artificiale në vitin 2019. Karjera, si të shvezoni qdo minut të ditës suaj, janë tituj të faqës së parë të gazetës MAPO. Gazeta Tema, Kryemadhi numëron ditët e ramës, fushat me arkivol në kra. Politika prek fundin, abuzon me jetën e kundërshtarit. Levizja Socialisë për integrim për e këthen në kauzë qajet opozita, të gjithë kundër bashës, s'ka shna duhet vetingu i politikës. Ngujimi disa studentve, Rama, dy përfajsues të qeveris në përfakultete. Artur Kadrius diti të trashegojnë bjemrin, Zhej Ramës, kërkon në varosësh, por s'ka vdekur akoma Meta dhe Berisha që të të lënë. Ministri Branshëm Leshej, policia sulmojnë nga krimi, por dhe nga politika që do duhet të mbronte, Policia nuk pengon askën të protestoj. Nga mero baze, botët artikuli Basha falë pushtet nga partijet demokratike, por jo pushtetin brënda partijet demokratike. Nga Kristo Mërtiri, kur heshtja nuk është flori. Nga Armand Shkullaku, akti i lirmetës nuk mjafton, duhet shumë më tepër. Raportit tepër për sekreti Ministrë të Brëndshëm Hasbiu, drejtorit të sigurimit Sheu për Hysni Kapon, kush mund të këtë djegur për Shalimanin. Antena brënda familjes, jari teston emocionet e opozitës për konfliktin e komandat të përgjishën me kryeministrin, janë tituj të faqe së partë të gazetës tema. Gazeta Standard, beteja brënda fakulteteve, revolta studentore, shuplak shtetit policor, bitë 200 studentë u, bashko, u bashkojnë kolegve të ngujuarë. Student nga Fakulteti Juridik, Ekonomik dhe Ingenjeris u bashkojnë edhe kolegët e Fakultetit të Mjekësis. Vendimi mbledhjes, ndalemi vetëm kur të nga plotsojnë kërkesat. Student e ngujuar, në histori do të këtë një qoshet e erët për të gjitha ta që nuk bën asgjë për Shqiprin. Alarmi nga shefi Fondit Monetar në Ndërkomtar, Jan Kes Martin. Shqipris, reziku me i madhi vjen nga partneriteti publik-privat kontratat PPP, partneriteti publik-privat, Kasha Rogozhin, Tiran Thuman Vor, Ruga Arbrit, Milot Baldren, Orikum Himar, Kardik Delvin, e të tjera. Intervista flet deputeti Lëvizje Socialiste për integrim Edmond Panariti, nërjyre e policistë të fakultete, thundre e qizme së diktaturës në tempullin e dijes. Presidenti është institucion suprem kushtetus, ku ka për detyr të ushtroj atributet e ti kushtetuse për mos dekretim të antarve të kabinetit. Një opinion nga Arman Shkullakum, bën titullin Akti i Presidentit Meta nuk mjafton, duhet shumë më tepër. Tensione në qeveri, Ministri Jashtëm Ditmir Bushati, Peng i Ramës, ndalohet të kalojë kufirin. Debatim i protestën, ofertet e Ramës për studentët, Partia Demokratike kërkon të marrë nën kontrolë dhe universitetet. Prurjet e ramës në qeveri, Vasili, kreministri një i vdekur që ecën, anonimet në qeveri në kurizin e shqiptarve. Në brëndësi të gazetës Standard është suplementi mistere, vrasjet e kurdisurat të njerëzve më të mdhejnë në bot. Shfarfshejnë shërbimet sekrete për ufot, janë tituj të faqës e partë të gazetës standart. Gazeta Ex Libris në numërin e radhës që lë tituit Luljeta Leshanaku, instikti i mbjetesës i të mbeturit gjallë me shdo kusht, rezulton me i forë se shdo gjë. Rëfimi të rënditës i Leshanakut, historie trishtuar se si do të aratiseshin me shkrimtarin Lazrë Stani nga kufiri në dimër në pritët të dëborës në male, nga thethi, ndërsa Ministri e Brenshme shpalli lajmi në rem se qifti i ri ishte vrarë poeti Lulieta Leshenaku është nga poetet e vetme në Shqipëri që ka kaluar kontinentin me poezi. Është renditur ndër pretendentet për çmimin e madh Pen America 2019 me librin Negative Space, përkthyer nga Ani Gjika, po ashtu renditet mes librave më të mirë në botën anglisht folse në këtë gjini. Nga Gron Tufa, bëtojt artikulli Neosentimentalizmi Ervin Hatibit. Nga Evalda Paci, opinioni letërsi e vjetër Shqipe dhe ekzemplarët libror si vleri identitare. Qështja Shqiptare, letra e Garibaldit për Dora Distrian. Ylljeta Liçka, fragment nga romani në dërshkrim. Nga Ledja Dushi, botohen në poezi. Qmimi Bohemian Rhapsody, fitus i madhi Golden Globes. Kritik nga Edison Qeraj, poezi si dëshmi për atë që kemi humbur. 25 vjetë më parë, më njimin në qinë Henry Böll botoj romanin e ti të famshëm, histori e romanit Nderi Humur i Katerina Blumit, i antituj të faqës së parë të gazetës Ex Libris. Gazeta Nacional, Shqiptarët të pafat me u dhejësit, një dosje nga Nik Gashe i Podgoritës, si dështoj parashikimi Nikola Pashicit me 1918 për eliminimin e Shqiptarëve. Nga Fran Gjoka, botojt editoriali me titull Shokjëri të dëshpëruarish, pushtetar arrogant. Nga Tasin Demiraj, marveshja e detit, greqis, kufirin të këthana. Disa faktet të panjohura nga jetë e shkrimtarit vath koreshi në diktatur, një dosi nga mjallat qileri. Koreshi, njëri, intelektual dhe prozatori malë nga Gjahit Bushati, Pjetër Gjini, humoristi Shkodran që e burgosi sistemi komunist, drejtu ora gazmore i tiranës vdik në varfëri të plot. Pëllumbat e anarit, sot në ditlinje e dritan qellës, Intervjus me poetën shqiptare në Itali, Irma Kurti, do jem gjithmon shqiptare. Një dosi nga Skifter Këllicin ban titullin Si undalua filmi Skëndërbeut nga udheqa komuniste e kohës. Poeti, tregim nga Kostandin Dhamo. Udhve të Italis, poezi nga Gim Bajrami, tregim nga Kristaj Turtulli, morevesh mora thuej, kritik nga Durim Qaqa, Piktoria Kavajase, Ingjiriana Roli, nga Elia Larti, Edukata Morale, krim të ri nga Roland Gjoza, Jakub Gjoqa dhe një numër autorës të tjerë, jeshtë gjithka që njoftohet në faqen e partë të Gazetës Nacional. Gazeta Panorama Sport ka pritë që pa fundë, Kuksi, gati të shesë Reginaldon. Prapaskenat me sulmusin nga Mozambiku, klubi po negocion me të huaj për kartonin. Ardje e vasin shkurtet kanë zhjerë në plan të dytë goleshënuesin. Speciale, notat për superioren, ja formacioni pjesës së partë të sezonit. Tirana, sulmi është një minë me sahat. Ngon, Greca dhe Sentamu, memës i duhet të menagjoj tre rebel në repartin ofensivë. Mes sfushori Gilman Lika, vlasnia lufton për kupën. Ish sulmuën si flet Bogdani, Shqipria nuk ka bomber, panuqi si debjazi në start. Shkëndërbeu, Asani, jam serbë, por kam idhull Gjerdan Shakirin. Merkato, vjen regjepi, intriga për mbrojtjen të partizani. Merkato, Milan i lëshon Higuenin, e zëvënson Piontek. Kualifikimi, Inter je këthen kupën e Italisë në festival Golash. Itali, Dybala, duat Championsin dhe Pogban, Spanj, Messi bën 400 gola për Barsën, realin e shpëton se Angli, gjash fitore e United asfalton edhe Tottenhamin, janë tituj të faqe së partë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lezuar kështu të gjithë tituj të faqeve të para të gazetëve që kanë mëritur në studion tonë këtë mëngjesë. Dhe tani si gjithmonë, në nëftoj në numërin ton të përbashkët të telefonit, për të se këtu mendimin qytetar. Por më parë, doftoj e regjin të transmitoj një blok informacionisht të tjera, dhe rikëtemi pas taj së rrisë së bashku në studio.